Përshëndetje nxënës. Mirë se po takoheni përsëri me mua, mësuesen Fatlinda. Së bashku, përsëri do mësojmë nga lënda e matematikës, por në këtë rast do të ushtrojmë paraqitjen e bashkësisë me diagram. Pra hapni librin që është shfaqur në ekran Matematike 1A, faqe 17. Pra, pasi që keni hapur faqen 17, para jush është paraqitur kjo faqe. Pasi që jemi në stinën e vjeshtës, do rrethojmë këto gjethe me dy ngjyra të ndryshme që i kemi klasifikuar në bazë të ngjyrës dhe kështu themi se kemi fituar bashkësi të paraqitura me diagram. Ju lutem, mbyllni vijat e punuara në detyrën 1 dhe kështu kemi paraqitur dy bashkësi me elemente. Në këtë rast, elemente i quajmë gjethet. Tani vazhdojmë me detyrën e dytë me radhë. Siç po e shihni, kemi të paraqitura shumë lule dhe perime. Këtu formojmë bashkësi duke i rrethuar ato dhe duke i dalluar nga elementi i të njëjtit lloj. Pra, formojmë bashkësinë e parë. Elementet janë të njëjtit lloj, shumë bukur. Hajde së bashku të formojmë duke rrethuar edhe bashkësinë e dytë me elementet të njëjtit lloj. Ju lumt. Vazhdojmë njësoj edhe me bashkësinë e tretë. Pra kemi formuar tri bashkësi, kemi paraqitur bashkësi me diagram me lule, tri bashkësi me lule të llojeve të ndryshme, por brenda janë elementet të njëjtit lloj. Njësoj veprojmë edhe me perime. Pra kemi formuar bashkësinë e lakrave. Lakrat në këtë rast janë element i një bashkësie. Kemi formuar bashkësinë e triangujve, bashkësinë e çepëve dhe bashkësinë e domateve. Shumë bukur, ju tani tek detyra 2 keni paraqitur disa bashkësi ku për bazë keni marrë elementet e të njëjtit lloj. Të fokusohemi tek detyra 3. Detyra 3 na thot të formojmë bashkësi, por tani jo elementet të njëjtit lloj, por të marrim për bazë ngjyrën e tyre. Pra ushtrojmë të formojmë bashkësi me veti që marim, apo bazë si bazë marim ngjyrën e tyre. Keni formuar pra bashkësinë e parë, ju lumt. Hajde së bashku në bazë të ngjyrës të formojmë edhe bashkësinë e dytë. Shumë bukur. Vazhdojmë njësoj edhe me bashkësinë e tretë më radhë. Pra tani, keni formuar tri bashkësi me elementet të ndryshme, por që kanë veti apo kanë për bazë ngjyrën e njëjtë. Ju të dashur nxënës, mund të rrumbullaksoni apo të formoni bashkësi me ngjyrën e njëjtë apo me lapsin tuaj, si të keni dëshirë. Çfarë po shihni tani? Pra po shohim fëmijë duke shkruar, duke vizatuar e duke e shijuar bankat shkollore, sikurse ju tani. Por në këtë rast po shohim edhe diçka, po shohim bashkësinë e nxënësve. Ju lumt pra, brenda klasës mund të gjejmë bashkësinë e nxënësve, bashkësinë e bankave, të garrigeve e kështu me radhë. Ushtrojmë edhe në këtë mënyrë, se cilën kafshë do ta dërgojmë deri tek vendi ku ajo jeton. Dhe kështu do formojmë një bashkësi me dy elemente të ndryshme, por që kanë lidhshmëri. Pra kafsha me vendin e jetesës. Të formojmë bashkësinë e parë së bashku. Shumë bukur pra. Keni dërguar peshkun deri tek vendi ku aty mundësohet jetesa. Edhe kafshën e dytë keni dërguar në shtëpizën e tij që e ka formuar në pemë. Edhe kafshën e ujit e keni vendosur në vendin ku ajo jeton dhe merr frymë. Edhe kafshën e fundit e keni dërguar në shtëpizën e tij. Pra keni formuar 4 bashkësi me elemente të ndryshme,
por që lidhë me rikan, kafsha me vendin ku jeton. Ju lumë të dashur në zënës. Ma dje dhe ju indihmoni disa prej këtyre kafshave për strehim apo indërtoni shtëpit e voglat e tyre për tjetuar si për shembul qeni në këtë rast. Mos haroni që kemi edhe bashkësit e tjera. Këtu kemi bashkësin e lapsave me ngjyra. Lapsat me ngjyra janë elementet e bashkësis, kurse kutin po e krahasojmë me bashkësin. Pra lapsat janë futur brenda kutis e lapsave me ngjyra. Por tani çfarë po shohim? Po shohim një klasë me shumë fëmijë, e që në këtë rast është bashkësia e nxënësve. Kurse në anën e djathtë, po shohim bashkësinë e anëtarëve të një familje. Shumë bukur, pra kemi formuar dy bashkësi të ndryshme, me elementet e bashkësisë që në këtë rast janë njerëzit. Por tani po shohim kafshë të ndryshme, që do i përmes vijave të mbyllura do krijojmë bashkësi apo përmes diagrameve do të formojmë bashkësi të familjeve të kafshëve, ku si veti e kemi llojin e tyre. Pra kemi familjen e kuajve. Tani së bashku formuam edhe një bashkësi të re, që është familja e qenve. Pastaj kemi gjetur edhe dy kafshë që janë të të njëjtës familje, që janë lopët. Kemi formuar edhe bashkësinë e tretë më radh, dhe në fund formuam edhe një bashkësi të kafshëve të cilat janë të njëjtit lloj. Shumë bukur, ju keni formuar katër bashkësi, me nga, për shembull, në rastin e parë, bashkësia e parë ka 3 elemente, bashkësia e dytë përmban 4 elemente, bashkësia e tretë 3 elemente dhe e fundit 2 elemente të kësaj bashkësie. Të formojmë tani bashkësi duke marrë si veti të elementeve ngjyrën e tyre. Pra, librat me ngjyra i rrethojmë me vi të mbyllur dhe formojmë bashkësinë e librave me ngjyra, që në këtë rast librat janë elementet të kësaj bashkësie. Dhe kemi paraqitur pra një bashkësi përmes diagramit. Edhe në rastin e dytë do formojmë një bashkësi me libra të cilat nuk i kemi ngjyrosur. Pra keni formuar dy bashkësi me elemente me ngjyra dhe pa ngjyra, ku në këtë rast elementet janë librat. Ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, mbeqim me shëndet dhe takohemi përsëri herën tjetër. Miru pafshim nga unë.